Rahu Ishgruan dhe Holdhi nga kati 2, 27 vjeçari nga Fieri befason me deklaratën në gjykat. Gjykata e Fierit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 47 vjeçarin Sajmir Rapollari, i cili ditë më parë u arrestua pasi keq trajtoi dhe hodhi nga kati 2 i banesës ish bashkëshorten e tij. Duke marrë parasysh rrethanat, gjyqtari Pirosota ka vendosur ta lërë në burg 47 vjeçarin, masë që kërkua dhe nga prokurori Dorian Tafili. Në fjalën e tij në seancën gjyqësore, Rapollari shprehur se e gjithë ngjarja ishte sajuar nga bashkëshortja e tij 38 vjeçare Elisiola Sulejmani. Ai ka thënë se kishte shkuar në shtëpi për të marrë të bijën në mënyrë që ajo të takonte gjyshen e cila është e sëmur, por bashkëshortja nuk ka pranuar dhe është hedhur nga balkoni duke i lënë fajin atij, ndërsa vajza e mitur është manipuluar nga ëma dhe tregon tjetër version për ngjarjen. Mbi 47 vjeçarin rëndojnë veprat penale për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare mbetur në tentativë, dhunë në familje, veprime në kundërshtime me vendimin e gjykatës, dhunimi banesës dhe shkatërimi pronës. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e 25 korrikut në lagjen 1 Maj të qytetit Patosit, ku prej 3 muajsh jetonte me qira 38 vjeçaria së bashku me dy vajzat e saj të mitura. 38 vjeçaria ishte pajisur me urdhër mbrojtje nga gjykata.